Përshëndetje të gjithëve. Po fillojmë në takimin e 12 të Prishtina Talks, sot me një të ftuar tjetër, një intelektual nga Shqipëria, zotri Ergys Mertiri, i cili është studius në Institutin e Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit, i njëjti ka studiuar në Universitetin e Tiranës në degën Filozofi Sociologji dhe ka punuar për disa vite si gazetar në Shtypjen e Ditës dhe pedagog i sociologjisë në disa universitete në Tiranë. Është autor i një sër shkrimes dhe revistave të ndryshme, si dhe një studimi mbi transformime shoqërore mbi fenë dhe familje në Shqipëri, ndërsa prej disa vitesh është aktiv në shtypin e shuar dhe televiziv me komente politike, kulturore e sociale. Sot me të njëjtin kemi zgjedhur bashkarisht që në cilësinë e musafirit që të diskutojmë në formë të ligjërimit fillimisht dhe pastaj në formë të diskutimit të përbashkët me të ftuarit dhe pjesëmarrësit e tjerë të cilët janë online në platformën tonë të Prishtina Talks, lidhur me temën Shqipëria totalitare dhe njeriu i ri, krimet e komunizmit, pasojat e komunizmit dhe raporti i shoqërisë shqiptare me shkuarën e saj. Unë pa humbur kohë do t'ja jap të drejtën e fillimit të ligjërimit të ftuarit tonë shumë të respektuar me një pyetje ndoshta të përgjithshme, por e cila natyrisht që për brenda saj do ta përmbaj gjithë esencën e diskutimit se pse u bë Shqipëria totalitare, një fillim i historisë së saj, si e ndryshoi apo transformoi shoqërinë dhe individin ky totalitarizëm dhe kjo ideologji komunizme enveriste, dhe cilat janë pasojat e individit të maturuar në komunizmin totalitar, si shfaqen pasojat nga forma e regjimit dhe nga krimet e realizuara nga ana e kësaj ideologjie në shekullin e 21 në fazën demokratike ose në periudhën post-transformimit komunist në Shqipëri dhe si mund t'i nxjerrim leksionet nga periudha e gjatë e qëndrimit të Shqipërisë në këtë regjim totalitar. Atëherë falenderoj për pyetjen. Ju falenderoj gjithëve, domethënë edhe për ftesën dhe për praninë këtu. Është, në fakt e kam me qef me arë për herë në Kosovë, është ndjej se kemi nevojë më shumë me unë të paktën e qysi peligrinash, më pëlqen që të vi sa më shpesh dhe të kompensoj atë pjesë kohë ku s'kemi pas mundësi me artë, në një farë mënyre. Për ta bëjnë qikë më këshu temën, unë që herët kam marrë për filozofi, sociologji dhe duke u marrë me studimin e sociologjisë, kam pas një interesim të veçantë për modernizmin dhe modernitetin si fenomen. Sepse kam menuar për herë që pjesa dominuese e problemeve të shoqërive të sotshme është pikërisht fakti që jetojmë një shoqëri ndryshe nga që kanë qenë më parë dhe kjo shoqëri ndryshe prodhon probleme të cilat janë të veçanta, domethënë janë probleme që nuk janë ndeshur më parë. Dhe për t'i kuptuar më mirë problemet, kam menduar që gjithmonë ka nevojë që të bëhet një lloj krahasimi midis shoqërive që kanë ekzistuar para se të vinte shoqëria moderne dhe shoqërisë moderne. Dhe duke pa dallimet, atëherë arrin të kuptosh që pse realiteti jon nuk është siç ka qenë, pse ndryshojnë shumë gjona, pse dikur kanë funksionuar disa gjona, sot s'funksionojnë dot. Domethënë, dhe duke kuptuar këtë, mendoj që mund të kesh një ide më të qartë dhe mbi nevojat që ke sot, mbi përgjigje që duhet të kesh ndaj realitetit, ndaj problemeve, ndaj gjërave me të cilat përplasesh për ditë. Duke u marrë me modernitetin, sigurisht që një prej varianteve ose një prej atyre që vlen të theksohen dhe të kuptohen është që komunizmi është një prej formave se si shfaqet moderniteti. Pra është produkti i shoqërisë moderne. Në komunizëm ne kemi pasi problem këtë. Dikur Enver Hoxha, nuk e di këtu në se ti do ka qenë çik liberal, domethënë, po Enver Hoxha arrit edhe me i fut njerëzit në burg, nëse shfaqetin sjellje moderne, moderniste apo mknonin këngë moderne apo visheshin në mënyrë moderne, linin flokë të gjata si njerëz modern, pra kishte problem modernizmin, nuk e lejonte. Por problemi këtu është që Enver Hoxha nuk donte variantin liberal modernizmi, atë që unde modernizm. Në fakt, vetë komunizmi është ideologji moderne dhe shoqëria komuniste është një shoqëri moderne, në fel. Dhe problemet e shoqërisë komuniste janë problemet të modernitetit, vetëm se një formë tjetër, ndryshe nga shoqëritë liberale,
ka një teoricien që quhet Zygmunt Bauman, ai ndan dhe thot kemi modernitet të lëngët dhe modernitet të ngurt. Moderniteti i lëngët është ai liberali, pra ai që zhvillohet në shoqëri liberale, kurse i ngurti është ai shoqërive totalitare, shoqërive siç është dhe komunizmi. Dhe pra ky është varianti totalitar i modernitetit, i cili në këndvështrimin tim është në forma më ekstreme e modernitetit. Pra, domethënë, komunizmi jo që është kundra modernes, por është varianti më tipik dhe më logjik i shoqërisë moderne. Shoqëria moderne e aplikuar në variantin e vet më të natyrshëm çon drejt totalitarizmit, ndaç komunist, ndaç fashist, ndaç çfarë doni të vini, gjitha format e totalitarizmit për mua janë të ngjashme me njëra tjetrën. Pra komunizmi dhe fashizmi për mua janë shumë afër njëri tjetrit dhe pak dallime kanë në mënyrën se si strukturohen, se si funksionojnë, se si organizohen, se si e shohin botën, janë shumë të ngjashme. Dhe kështu janë gjitha format e modernitetit, e totalitarizmit. Ka një gjë që Zygmunt Bauman është për mua është një sociolog shumë i mirë, nga më të mëdhejt e shekullit 20 dhe fillimit shekullit 21. Ka një libër që është shumë i mirë për të lexuar për kthyen në Shqip. Është quhet Holokausti dhe moderniteti. Dhe ai përpiqet të tregojë aty se pse Holokausti është diçka tipike moderne. Dhe sepse ajo çfarë ndodhi me Holokaustin është një gjë që nuk mund të ndodhte në asnjë shoqëri tjetër përveç se shoqërive moderne. Në mes tjerash Baumri trajton një lloj miti që e kemi ne sot, ne modernët, që ai e quajnë miti etiologjik. Çka kupton ai me këtë është miti se shoqëritë e sotshme, shoqëritë e sotshme duke u modernizuar fitojnë disa veti që nuk i kanë pasur shoqëritë e mëparshme. Disa prej cilave janë humaniteti. Pra miti etiologjik na thot ne që ne, duke qenë qenie moderne, i kemi përvetësuar disa vlera që nuk i kemi pasur më parë, që janë vlera humane. Ne sot jemi të ndjeshëm, jemi human, jemi të butë, jemi njerëzor, pra, domethënë ne nuk bëjmë krime siç kanë bënë njerëzit më parë, sepse ne jemi të zhvilluar, sepse ne sot jemi qenie të arsyeshme, ndryshe nga çka kanë qenë më parë. Dhe kjo na bën ne që të mos faqemi aq agresiv dhe aq të vunshëm, aq kriminal saç kanë qenë shoqëritë më parë. Në fakt, Bauman i thot e kundërt është e vërtet. Njerëzit në shoqërinë moderne janë më agresiv, më vunshëm, madje më primitiv dhe më problematik se sa në shoqëritë e mëparshme. Dhe i thot, krimet e shoqërive moderne janë pakrahasimisht më të mëdha se sa ato në shoqëritë e mëparshme. Holokausti, thot Baumani, nuk ka mujt me u kërkur një shoqëri tradicionale. Nuk mund të ndodhë. Dhe unë nuk du me mera shumë gjatë, por mendoj që kemi që atë marim sim për ta shpigu këte. A i thot për shumë që në qofë se ne shofim krimet e shëqyrit më pashme, për shumë momente ku ka pas dhunë, ku ka pas luftra, krimet kanë qenë të kufizume. Kjo jo për shkak se njerëzit atere vrisni me shpatë dhe sot kanë më shumë mjetet fuqishme ndorë për të vrarë. Në thënë, nuk është arma dhe fuqia vrasë e armëve që ne kemi nduar arsyea pse ne sot mund vrasim më shumë se sa kemi vrarë me sjetë për shumë. Por kjo vjen nga fakti se mendja jonë totalitare është e tillë që na bën ne më të prirur për të vrarë se sa në mesjet. Dhe i thotë që ajo çfarë ka ndodhur me Holokaustin, pra me nazizmin, është diçka që nuk ka ndodhur kurrë më parë. Dhe i thotë, çfarë është genocidi, thënë? Genocidi është që ti përpiqesh me ndryshu, pra me zhduk një popull, si zhduket një popull, nëse ti i merr, i zhduk ato elitat, ti ke vrarë trurin kombit dhe ti mund t'i asimilosh pasaj ata dhe ata bëhen si ty dhe ai komb zhduket. Kjo nuk ka ndodhur thot me nazizmin. Nazizmi nuk kishte për qëllim të zhdukte hebrejt duke i asimilua ata. Jo, ai donte me i zhduk fizikisht çdo hebre. Ai nuk shkatroi elitat, përkundrazi i la elitat dhe bashkunoi me elitat, elitat e hebrejve që ishin në Gjermani, ai i ngriti, i dha pushtet më shumë dhe ishin elitat vetë që ndihmuan nazizmit për të prodhuar Holokaustin,
të detyruar nga dhuna e nazizme, sigurisht, por nuk kishte për qëllim. Pra, ai donte me zhduk genetikisht popullin, jo kulturalisht. Dhe përveç kësaj, ajo çfarë bën të veçantë është fakti që në pra Holokausti ka një veçanti në krahasim me më parë. Vrasjet e prodhume nga shoqëritë totalitare janë vrasje që burojnë nga arsye, jo nga pasioni apo nga inati apo nga urrëtia. Pra urrëtia, inati, përçmimi, gjitha këto janë emocione negative që ka njeriu ndaj një shoqërie, ndaj një populli apo ndaj dikujt tjetër. Ajo çfarë prodhon moderniteti është krime që nuk vijnë nga pasioni, por vijnë nga arsye. Ajo çfarë prodhoi Holokausti ishte krim i arsyeshëm. Ata thonin ne duam një shoqëri të pastër genetikisht dhe të papërzime me popujt tjerë. Dhe duke qenë se ne nuk kemi mundësi, nuk kemi ku i çojmë këta të tjerët që janë mrena shoqërisë tonë, kishin një projekt për të çuar në Argentinë, mirëpo dilte shumë i kushtueshëm, kishte kosto. Se bënë llogaritë sa është do vapori, sa naftë harxhon, sa ashtu ku do i çosh aty domosdoshmë. Dhe gjithë llogaritë dilte që kushtohet shtrenjtë. Atëherë forma më e lirë na bi me i vrah. Dhe kjo është arsyeshme, pra kjo është logjika kriminale se si operon në mënyrë pra krejtësisht të logjikshme pra. Dhe por si me i vrah. Dhe i bën një krahasim, ju e gjithë keni dëgjuar për natën e kristalt. Futen gjermanët në getot e hebrejve dhe kapin e vrasin, çfarë dali? Sigurisht ka gjak, ka terror, ka dhunë. Dhe sigurisht u vran, jo pak, por këtë pastaj vet nazistët e ndaluan, sepse kuptuan që kjo do ishte problematike. Në qoftë se ata do kishin prodhu nga një natë kristal për ditë, nuk do arrinin të vrisnin kur aq shumë sa që kanë vrarë nëpërmjet sistemit që ata ngritën me kampet e shfarosjes, dhoma dhe gajet e tjera, pra domethënë për të kriju gjithë atë që ata që Baumani e quan teknologjia e vrasjes. Pra ti vret tashmë në mënyrë teknologjike. Dhe i thotë që nëse ne do kishim pra ata do kishim vazhduar me vrasje me armë, do kishim prodhuar tension dhe ky tension i përditshëm do krijonte lodhje, do krijonte shpërthime sociale të cilat do destabilizonin ndoshta shoqërinë gjermane. Organizimi i krimit, pra krimi i zhvilluar në mënyrë të organizuar, vret but, vret pastër, pa asnjë lloj në bandje pa asnjë lloj ndërgjegje. Dhe ai shpjegon thot, i marrin me brend, i hipin tren. Disa gjermani marrin nga shtëpiet, i çojnë në tren. A dhe disa tjerë mbyllin derën e trenit, njëri jep lokomotivës, i çon i transporton atje, dikush hap trenin, dikush bën ndarje fëmijët tani gratë, burrat te, dikush i ndan ca pleq për tu shkuar në disa dhoma, ca tjerë për të punuar atje tjerë, dikush i shtyn ca në disa dhoma, i mbyll derën, dikush tjetër hipën në tavan dhe hedh një helm, ai helmi është gaz dhe i vret, ca tjerë marrin trupat i varrosin. Pyetesh rrohet kush ishte vrasi këtu? Pra në ndërgjegjen e tyre të gjithë kanë qenë të qetë sepse askush nuk ka shti në mish dhe nuk i ka marrë jetën kujt. Dhe kjo është forma e teknologjizuar e të vrarit, e cila prodhohet nëpërmjet arsyes dhe teknologjia e krimit, në këtë rast është mënyrë, pra prodhon organizimin, nëpërmjet racios dhe planifikimit. Këto janë terma kyçe për të kuptuar modernitetin: racio, planifikim, organizim, dhe eficiencë. Kjo është forma më efikase e krimit. Përndryshe, çdo formë tjetër do ishte problematike. Madje ka vetë nazistët thonin në atë kohë, mos gaboj, sekuritet ashi, po thonin që ne nuk duam të kultivojmë racën tonë si kriminel. Pra ne duam që ushtarët tanë të bëhen kriminel. Ne duam që t'i vrasim ata, po pa u bë kriminel. Kjo është logjika me cilën operonte nazizmi. Komunizmi në fakt është e njëjta gjë. Komunizmi nuk është se vret apo krijon një shoqëri terrori të bazuar mbi genin, mbi racën, por ajo krijon një shoqëri terrori të bazuar mbi klasën. Komunizmi në Shqipëri në fakt ishte varianti më i egër i komunizmit i zhvilluar ndonjëherë në Europë. Ndoshta këtu kemi nevojë që të shpjegojmë pak se shumë njerëz i kanë harruar paktën në Shqipëri, por ndoshta ju edhe si dini, por domethënë ka qenë një sistem i cili
ka qenë të merë nga të gjitha aspektet. Kemi mirat vrar, të burgosur, të internuar, kemi dhe shumica për tyre, shumica, por shumica dërmuese pas një faj, pas një arsye. Disa janë burgos, vrar, sepse ishin, prindit i kishin pasur të pasur, pra kishin marrë me tregti dhe kishin para. Disa se thjesht ishin dikur prindet e tyre apo vet ata kishin qenë me zogun apo me balli, pra me forca tjera politike, pra e vret tjetrin vetëm sepse nuk ka bindjen tënde politike. Disa tjerë sepse ku diun nuk pranojnë të japin tokën apo nuk pranojnë të nënshtrohen për gjëra shumë elementare, jo për të kundërshtuar regjimin sepse s'kishte një kurajo ti kundërshtohesh aq kollaj regjimit. Dhe dënoheshe familjarisht, dhe më thonë, qëpëse dikush për shumë bje fjale arratise, familja ti që arratise, vuante, shkonte në për internime, pse edhe në për burgje. Dhe vuanin me breza, për shkak të njërit që ikte arratise, sepse nuk duron dhe do t'jetën brënda Shqipërisë sa se kohë. Ka krime që kanë qenë rënqese në atë kohë, për shumë kemi një krim që është mersisht i çuditshëm që është në Kënet dhe Maliqi, nuk e dinin, Maliqi është një vend, nuk e dia dini në Korçë, ka qenë Kënet, ka pas përpjekje për të tharë që në kohën e Zogut dhe Kënet, që të bësh tokë pjellore, por nuk u thanë sepse kishte shpenzime shumë bla, e mori përsi për komunizmi dhe donte që dhe të rivalizonte me Zogun, që ja ne e thajmë Kënetën, mori përsi për ta bënde për disa, gati një vit kohë, sigurisht që nuk bëhet dot, dhe me që nuk bëhet dot, atëherë duhet gjetë një grup armisor, kush na ka sabotuar ne që nuk e bëm dot. Dhe këta i kishin thjesht për propagandë, donin t'i mbushnin mendjen e njerëzve që ne e bënim post na linën armiqt. Dhe u shpikën disa armiq dhe u dënuar me vdekje. Dhe mes tyre ka qenë inxhinier dhe janë dënuar inxhinier më të zot të vendit, ku mes tyre kanë qenë dhe burrë grua, ku gruaja ishte 7 zan. Dhe më thon komunisti shkonte drejt këtu sa të vriste fëmijën në barkun e nënës. Dhe ka pas disa raste, edhe raste tjera kur janë vrarë gra shtatë zana, dhe më thënë, me fëmijën në barkë. Po këshu kemi kampet e tepelenës, kampet e punës që quashin, ku mereshin njerës të internuar dhe vjeshin aty për të punuar. Edhe kampi i Maliqit është një për e tyre ku punonin për të tharë Kënetën dhe shumë për e tyre kam vdekur të mbytur në atë Kënetë, sepse kushtet ishin të qinjerëzore dhe shpesher ata i linin kastile në ato kushte që pse o të vdisnin, dhe nuk e kishin problem të dhe aty të regojnë monstruositete, të regojnë për shumë njerës ju ka vdekur foshnja dhe e kanë mbyllur në arkë, e kanë bajtur kocka që ti marrin me vete kur t'ikin nga kampi dhe e kanë bajt me muaj trupin në arkë që ta kishë me vete, për shumë ka pas pastet tjerë që kanë pasur kocka nga vlaj, kanë të reguar, i kanë bajt si relike, dhe më thëmë me vete. Ka qenë fëmija 13 vjeç, kishte vlajnë 7 vjeç dhe s'kishte prindër dhe jetonte në kamp, dhe më thëmë. Ka pas lloj-lloj mënyrash, domethënë. Problemi thot Baumri në këtë rast është që ajo çfarë duhet kuptojnë njerëzit është që nuk është se këta kanë pas një gjë të veçantë kriminale brenda vetes. Ajo çfarë bën shpesh ose ajo çfarë sjell krimin në modernitet është mënyra e menduarit dhe mënyra jonë të jetuarit. Ne duhet kemi kujdes thot Baumri sepse ne nuk jemi thot të imunizuar ndaj krimit. Pra, ajo çfarë ndodhi me Holokaustin dhe ajo çfarë ndodhi me komunizmin, nuk janë gjëra që kanë ndodhur dikur dhe shqyrë Zotit kanë hikë dhe ne tashmë kemi shpëtu nga jo. Baumri thot që, e keqja, fara e totalitarizmit është akoma brënda shqyrive tona dhe totalitarizmi mund shfaqet nga momentin në moment sa po të kryon kushtet e favorshme që ai të dalë. Dhe njerëzit thot duhet kënë kujdes sepse thot, e keqja kësaj është thotë që ne thotë ai mund të përsëritet në çdo moment dhe ne mund të jemi thotë pjesë të përfshirë nga totalitarizmi thotë dhe kujdes thotë jo domosdoshmërisht si viktima, por si kriminalët. Pra mund të jemi ne ata që vrasin dhe ne nuk e dim sepse ne nuk kemi qenë ato kushte, pra nuk kemi vendosur në ato kushte, nuk kemi sprovuar në atë mënyrë që të dim se çfarë do bënim nëse do ishim në ato rrethana. Sepse thotë rreziku për të bërë kriminal në shoqëritë moderne është ekzistues, është brenda secilit prej nesh. Çfarë bën një shoqëri totalitare? Unë i referohem shpesh Hannah Arendt. Hannah Arendt është një filozofe
është hebre me origjin, por ka jetuar në Gjermani. Ajo është marrë goxha me totalitarizmin, është marrë dhe me nazizmin, me madje ka një libër interesant Eichmanni në Jeruzalem ku trajton një prej themi figurave të larta të nazizmit, figura domethënë një prej persekutorëve, një prej kriminalëve të asaj kohe, i dënuar në Jeruzalem me vdekje për krime ndaj hebrejve. Dhe ajo trajton aty, e trajton si personazh, aspekti psikosocial, domethënë çfarë ndodh me ndërgjegjen e një kriminali. Dhe ajo habitet kur shkon në gjyq dhe e shikon mënyrën se si ai flet, se si mbrohet dhe se si logjikon. Dhe aty kupton që në fakt ai ka një logjik të vetën me të cilën ai e justifikon krimin. Shumë në bisedë sipër, domethënë në pyetje sipër, ai thotë që un kam bërë detyrën. Un kam qenë thjesht një njëri, një zyrtar, dhe unë mëra urdhër dhe zbatoja urdhën, dhe unë kam përgjegjësi, thot, për... Dhe mes tjerësh ai thot, edhe tjetër që unë isha nazist, thot, dhe unë besoja te Hitleri, sepse, thot, nuk mund ta konceptoja dot veten ndryshe pa një lider. Po ta mendosh këtë, unë jam i bindur se secili prej nesh mund gjej, mund të mendoj nga i shok, apo ne, mund të mendoj dhe vetën e vetë, thot, që është pikërisht në këtë lloj gjendje. Pra nevoja për të pas një lider. Unë në Shqipëri ku jetoj, unë ka njerëz që të vrasin për Edi Ramën, për Sali Berishën, për ku dëgjon. Sepse ose nuk e konceptojnë dot pavarësisht se e shohin që lideri i tyre abuzon, bën korrupsion, bën gjithë zezat, prap e mbështesin, e mbrojnë me zell, dhe janë gati të zihen, të rrihen, diun me shokun e tyre vetëm për të mbrojtur liderin. Dhe pikërisht te ky libër gjejmë shpjegimin që themi nevoja që kanë njerëzit për një udhërrëfyes në kushtet e një shoqërie moderne ku njeriu duhet i japi vetë shpjegim botës ku jeton, duhet të jetë i qartë mbi gjërat që bën, është ai pra prodhon një lloj ankthi dhe pasigurie kur ti nuk ke një udhëheqës që të drejtoj. Dostojevski ka një shpjegim interesant për këtë, thotë: njerëzit, thot, në shoqëritë e sotshme janë gati, thot, të ta dhurojnë me dëshirë lirinë e tyre. Mjafton ti t'i ushqesh dhe ti të mendosh për ta, sepse njerëzit duan të mendojnë. Të menduarit është përgjegjësi. Dhe pikërisht pra, të qenit pa lider është diçka sfidë e papërballueshme për këto lloj qenësh moderne, themi, pra qenjet të cilat jetojnë në mënyrë të politizuar, pra të ngarkuar nga ky lloj tensioni politik që shoqëron shoqëritë moderne, themi. Është më karakteristikë kjo përgjithësi për shoqëritë moderne apo veçanërisht për shoqëritë totalitare? Sepse miti ose kulti i liderit të pa diskutueshëm në shoqëritë totalitare është shumë i theksuar. Dhe historia dëshmon, sidomos regjimet komuniste ose autoritare. Është karakteristikë e shoqërive moderne, por në totalitarizmi shfaqet më shumë dhe ose më saktë, sidomos kur ka pasiguri, kur ka destabilitet shoqëror, kur ka varfëri ose kërcënime, kur institucionet nuk janë më të fuqishme, nuk funksionojnë, atëherë shfaqet rreziku i totalitarizmit dhe shfaqet prirja për shkuar mbas një lideri të fuqishëm i cili na premton që do na çlirojë nga gjithë shqetësimet dhe ankthet që kemi. Hitleri ishte i tillë, erdhi në kushtet kur Gjermania ishte destabilizuar nga lufta e parë, ku kishim depresionin e madh, krizën ekonomike. Gjermania ishte e rrahur nga, domethënë e keq trajtuar nga Europa së kohës dhe kërkonte një revansh, kërkonte të rivijë nderi, sedra e lënduar, dhe mbi të gjitha ankthi që prodhon, pamundësia ekonomike, kriza etj., pra çon tek rreziku totalitar, domethënë, dhe kjo lloj gjendje është shumë e përhapur në këto lloj kushte, domethënë. Hannah Arendt thot që dy elemente ka, dy mënyra, thot, shtrihet dhe funksionon shoqëria totalitare. Një është terrori, dhe dy, thot, është logjika totalitare. Terrori është mjeti nëpërmjet cilit realizohet pjesa kryesore e asaj që Hannah Arendt e quan atomizimi i shoqërisë. Që një shoqëri totalitare të funksionojë, nuk e di atomizimin e kuptoni, pra vetmimi i njeriu, pra ndërprerja, pengimi i lidhjeve mes njerëzve. Pra njeriu nuk është më një qenie
shumë shoqërore, është një qenie individuale, por në një formë ekstreme, pra një formë që nuk ka fort marrëdhënie të zhvilluara, pra nuk ekzistojnë institucione sociale të zhvilluara vetvetiu, pra ndërpriten lidhjet mes njerëzve. Sepse pushteti totalitar ka nevojë që ta izolojë njeriu në mënyrë që njerëzit të mos organizohen jashtë pushtetit, sepse nëse njerëzit organizohen vetvetiu, çdo formë organizimit shoqëror është kërcënim për pushtetin. Dhe terrori është instrumenti nëpërmjet cilit njerëzit izolohen nga njëri tjetri. Në kohën e verit ne kemi pas pra këto funksione ka kryer sigurimi i shtetit. Për sigurimin e shtetit ka qenë ndoshta institucioni më i madh i terrorit sepse ai mund të çonte në burg sepse ai merrte informacion për çdo njeri. Dhe mundohet të shpesh që miku ju të më i afërt mund të ishte bashkëpunëtori i sigurisë së shtetit dhe ka ndodhur që miq të afërm, vëllezër, motra, deri burri, gruan, gruaja burrin kanë spionuar njëri tjetrin dhe e kanë çuar në burg. Dhe kjo për shkak se gjithë ky mekanizëm terrori ka fuqinë të rekrutojë çdo njeri, qoftë nëpërmjet presionit, po qoftë nëpërmjet joshjes, dhe duke rekrutuar çdo njeri, ai mund të rekrutojë më të afërmin tënd atë që ty s'ta merr mendja. Dhe në momentin që ti krijon këtë lloj frike se më i afërti jot mund të qëllojë të jetë spioni yt, këtu terrori pra shkon deri në intimitet. Ai të vret ty çdo hapësirë tënde. Ti ke frikë të flasësh edhe me njerëzit e tu të familjes. Ti ke frikë të flasësh edhe me fëmijët e tu, se fëmia jote mund të flasë me dikë tjetër, ëh. Po ti ke frikë se gruaja jote që ke në krevat mund të dëgjojë në gjumë se çfarë ti thua dhe mund të spionojë. Domethënë, deri këtu futet terrori dhe nuk e di, unë për shembull kam unë mbaj mend nga fëmijëria ime që prindim thoshin shpesh që ne në atë kohë po thoya diku këtu që shikonim Jugosllavin fshehtas, shikonim kanalet jugosllave të televizorit sepse televizioni jon ishte katastrofë, kishte asnjë lloj programi interesant për të parë. Dhe duhet kishim kujdes, prindit na këshillonin që mos i thoni njerëzve që pe një film brëm sepse mund të spionojë dikush dhe ne na çojnë në burg, domethënë se vetëm se pam një film tek kanalet jugosllave me ca mjete teknike që ne arritëm ka me antena. Pra mund të çonin në burg për këto gjëra ose pse dëgjoja një këngë të Zraf Koçorit për shembull. A mund të bëj një pyetje këto? Se ne në Kosovë për shembull familjet ose rajonet të cilat i kanë rezistuar integrimit modern jugosllav kanë rezistuar mbi bazën në një rezistencë të një morali nacionalist. Ta. Edhe tradicional i cili është kundërvy në izolimin e vet përmes izolimit vet. Kurse tek ju arsyeja se pse për shembull ka ardhur besimi deri këtu për me hu besimin edhe gruaja ndaj burrit ose burri ndaj gruaj. A është nën kuptuar që nuk ka mundësi me rezistu kësaj ideologjie, do të thotë është kriju bindja psikologjike që ne nuk mund të rezistojmë apo s'ka pasur një moral kundërshtues, moral i cili mund ta mbajë gjallë besimin e një organizimit, një celule sikurse familja për me kuptu komunizmin që si e keqja e kundërt. Sepse ne kemi perceptuar për shkak ata që kanë luftuar komunizmin, si komunizmi jugosllav është rreziku i shqiptarizmit, edhe kanë kuptuar si e keqja e kundërt. Ju a keni pas këtë pozicion si shoqëni ndaj tyre? Jo, çka vetë komunizmi kërkon ta rrënojë moralin shoqëror. Sepse për dalë tek thelbi i bisedës, ajo që ndërton komunizmi është komunizmi merr përsipër të bëjë një projekt të ri. Do të thënë, për ta shpjeguar këtë po dalim tek shpjegojmë tablon. Komunizmi në thelb ka për qëllim të prodhojë një shoqëri të re. Dhe kjo nis që nga Marksi. Marksi pretendon dhe kërkon që sipas Marksit shoqëria është e prishur, e korruptuar, e pervertuar për shkak të faktit që është ndërtu mbi themele të gabuara. Themeli mbi të cilën është ndërtu shoqëria moderne, thot shoqëria përgjithsisht, thot Marksi, është prona private. Prona private bën atë që thot transformon qenien njerëzore, e perverton qenien njerëzore sepse duke të pasur dëshirë thot që të kesh pasuri, të kesh gjëntate private, ti izolosh nga tjetri dhe ti e shef tjetrin si kërcënim, ti kërkon ti fitosh tjetrit diçka. Dhe forma më e zhvilluar e kësaj është kapitalizmi ku ata që kanë pasurinë dhe kapitalin shtypin dhe shfrytëzojnë punëtorët dhe nëpërmjet kësaj ata pasurohen dhe fitojnë vetë dhe forcohen vetë. Kjo është thot forma
kulminante dhe pas kësaj do vi përmbysja e kësaj revolucioni dhe ajo do sjell komunizëm, pra do sjell një shoqëri të re ku prona private eliminohet dhe përpasoj eliminohet e keqja në natyrën njerëzore. Natyra njerëzore pastrohet sepse largohet burimi i korrupsionit dhe krijohen qenie të reja të cilat nuk kanë nevojë më për nuk kanë las lakmia, qia, pra janë qenie në xhenet, si më thon, më ku janë njeriu del thot Marksi në mëngjes nga shtëpia, shkon punon, lodhet, që t'i sjellë të mira shoqërisë dhe merr nga arka shtetit aq para sa i duan për të mbajtur veten. Pra, punojmë sipas mundësisë dhe marrim sipas nevojës, domethënë. Kjo është qenia njerëzore, pra ne thot Marksi ndryshojmë natyrën njerëzore nëpërmjet natyrës së punës. Natyra e punës nuk varet më nga prona private, por nga prona publike e përbashkëta. Dhe madje kjo shkon deri tek familja. Familja nuk ka më kuptim, sepse familja në thelb është diçka private, pra Engels i shpjegon familjen, familja lind thot kur lind prona private, sepse nevoja thot Engelsi që ka njeriu për të trashëguar lidh nga fakti që ka pronë. Do që atë çfarë ka fituar mbas vdekjes t'ia lërë dikujt dhe ai dikush duhet jetë fëmia vet. Mirpo nga jeta në kope ku gratë ishin të gjitha të gjithëve dhe burrat gjithashtu për gratë, ai do që të jetë i sigurt për fëmijën dhe përpasoj ai i izolon disa prej grave dhe thotë këto janë të mia dhe fëmia që lind nga ato është i imi dhe kështu lind familja. Me eliminimin e pronës private, natyrisht që kjo del tepër, familja nuk duhet më, sepse familja nuk ka më funksion. Ne s'kemi pronë për trashëguar dhe përpasojt, trashëgim të ardhë, fëmijët nuk kanë më rëndësi janë tanët apo s'janë. Dhe duket shumë e çuditshme, por në fakt ka pasur goxhat teza dhe teoritë cilat predikojnë se një ditë pra do realizohet që fëmijët të linden dhe të rriten në institucionet që shteti ndërton, për të edukuar atë që quhet njeriu i ri. Njeriu i ri duhet jetë ai që nuk është i infektuar nga familja, nga marrëdhënia e pronësisë, nga marrëdhënia patriarkale, dhe është shteti ai që rrit dhe edukon, si qytetar të denjë. Dhe këtu futet edhe morali komunist. Morali komunist është, pra, komunizmi ka moralin e vet dhe morali vet, pra morali komunist ndryshon nga të qenit ajo çfarë është moral tradicional. Pra, prodhohet morali vet, por në thelb duke qenë se komunizmi si çdo ideologji e tillë humbet raportin me transcendentën, e ka të vështirë që të prodhojë një moral të justifikuar mbi çfarë. Pra ti e justifikon moralin thjesht mbi nevojën që ka shoqëria, mirëpo kjo nuk e përmbush qenien qytetare apo individin, pra nuk e përmbush si një qenie morale, pra nuk i jep kuptim fakti që unë duhet të sakrifikoj për shoqërinë. Po kjo është pastaj debat tjetër. Pra Thelbi që kërkon bëj komunizmi është të prodhojë një shoqëri të re, dhe të prodhojë një njerëz të ri. Pra ky është një projekt. Një projekt i kthemi racional. Pra çfarë thotë? Shoqëria ka probleme, shoqëria ka probleme sepse njerëzit kërkojnë gjithmonë të kenë gjithmonë më shumë, mirëpo të mirat janë të kufizuara. Kërkesat e njeriu të pafunde, atëherë çfarë duhet? Do të prodhojmë një shoqëri me barazi që nuk pra të gjithë marrin njësoj, dhe kjo bëhet nëpërmjet planifikimit, nëpërmjet organizimit të shoqërisë në mënyrë të tillë që e përbashkët të zhvillohet dhe njerëzit të mos marrin më shumë se sa të gjithë, pra të mos ketë diferenca. E gjitha kjo pra është racionale, racionaliteti është ajo çfarë karakterizon karakterizon shoqërinë moderne dhe karakterizon komunizmin. Dhe themi, nëse moderniteti në formën e vet të lëngët themi pranon lirinë e tregut, keni parasysh dorë e padukshme Adam Smithit që pra është gjërat thotë Adam Smith ka një dorë padukshme që rregullon vetë gjërat. Kulminacioni i racionalizmit është kur nuk ka gjëra që bëhen vetë. Duhet që njeriu me arsye t'i bëjë pra nëpërmjet planifikimit, nëpërmjet racionalizimit, ta prodhoj botën në mënyrën më perfekte, pra ta prodhoj nëpërmjet arsyes, pra ta prodhoj nëpërmjet asaj që sociologët e quajnë inxhinierin social. Nëpërmjet inxhinierisë sociale prodhohet një shoqëri e re
e projektuar nga njeriu, jo e zhvilluar në mënyrë të natyrshme në gjendje të lirë. Dhe ky është thelbi i totalitarizmit. Totalitarizmi nuk pranon asgjë jashtë projektit. Bahamani e trajton liderin totalitar si një piktor. Për drejt kemi dhe Ramën piktor, domethënë po piktori thot ka telajon dhe aty brenda bën veprën e vet. Çdo gjë që është aty është objekt i vullnetit të piktorit. Në çfarë se ti do shkosh, do marrësh penelin, do bësh një dy viza e do të heqë dorën sepse ato vizat që shtronte aty s'kan lidhje me atë çfarë po krijon ai. Pra, ai është krijues dhe ai krijon veprën e vet. Shoqëria është vepra e liderit totalitar. Shoqëria është produkti i arsyes të menduarit dhe i projektit që lideri totalitar ka për shoqërinë. Dhe çdo gjë që rritet në mënyrë të natyrshme është diçka që duhet përjashtuar sepse nuk është objekt i projektit. Një krahasim tjetër që jep ai është me kopshtarin. Pra ti më bën një kopsht, mbjell lulet që do, i krahasit si do, i mbjell aty ku do, i konfiguron dhe prodhon një kopsht. Qofse dalin bim që rriten vetvetiu ti i shkult dhe i quajnë bajra të këqija. Për liderin totalitar çdo gjë që është e natyrshme që zhvillohet vetvetiu është bar i keq që duhet shkulur. Ky është pra modeli dhe kjo është sepse pra kjo është pra ndryshe nga shoqëria e lëngshme, nga moderniteti i lëngshëm. Moderniteti i lëngshëm shpeshherë pra gjërat zhvillohen vetvetiu. Ka një natyrshmëri dhe natyra njerëzore prodhon marrëdhëniet njerëzore, nga përvoja, nga konservatorët thonë që është përvoja e cila akumulohet dhe sjell një realitet në kontekst social. Normat, vlerat prodhohen nga të jetuarit bashkë, nga përvoja jonë e të jetuarit bashkë dhe ne mësojmë se si të jetojmë dhe kjo trashëgohet breza me breza dhe zhvillohet. Në modernitetin e variantit të ngurtë, pra kjo nuk mund pranohet. Gjërat, pra çdo gjë projektohet si një makinë, si një motor makine, pra domethënë si pra që këtu ka pistonat, këtu ka ku diun dhomën djegse këtu ka për çdo gjë, nëse ti fut një gjë vet aty nuk ecën makina, sepse duhet projektuar ashtu siç. Mirpo kjo bën kundërshtimin natyrë njerëzore. Sepse njeriu nuk është prodhuar për t'u projektuar nga një, pra njeriu është projektuar nga tjetër kushte, pra natyra njerëzore është tjetër gjë dhe funksionon më së miri ashtu, me defektet dhe me problemet e veta. Ideja për të prodhuar një shoqëri pa defekte, ku gjithçka është e konceptuar racionalisht dhe vendosur me dorën njerëzore është e pamundur, është utopike, sepse ti kur, pra, shoqëria vet, natyra njerëzore është aq komplekse, saqë ti nuk mund të mendosh kur detajet që ka nevojë kjo shoqëri për të zhvilluar. Dhe në momentin që ti kërkon të korrigjosh natyrën njerëzore, duke e bërë gjithçka nga fillimi, gjithçka që ti do prodhosh do jetë pervertim i asaj shoqërie që është e natyrshme, me gjithë metat e veta që ka brenda. Dhe rezultati ndodhi që ajo që komunizmi prodhoi ishte pra me idenë se ne do krijojmë parajsë mbi tokë, ata krijuan ferrin. Sepse institucionet sociale që prodhuan ishin ato që e rrënuan shoqërinë, sollën varfrinë, pra ekonomia tregu, dorë pradukshme doli më produktive sesa ekonomia e planifikuar që predikonte Marksi, ë. Sepse në thelb natyra njerëzore i zhvillon vetë gjërat. Njeriu shkon, zhvillon dhe shef, aty ku ecën tregtia, aty blen, aty fshet. Aty prodhon. Kurse në komunizëm duhet shesi të blejë dhe të prodhojë aty ku e planifikon partia, e cila nuk ka askur aftësinë që ta mendojë aq mirë saçë bën dorë padukshme, pra vetë natyra njerëzore. Dhe kjo është themi thelbi ku ndan shoqëria totalitare dhe sidomos komuniste, që për mua është varianti më agresiv i totalitarizmit, nga shoqëria normale, natyrshme, quani këtë po duroni liberale apo konservatore apo çfarë do tjetër. Pa i hyrë pastaj debati dhe midis formave të ndryshme nga krau tjetër, po sot pra ajo çfarë na intereson është totalitarizmi vetvete. Cilat janë pasojat e shoqërisë shqiptare pas kalimit në periudhën e lirisë, më pas vitit 90 dhe cilat janë rreziqet për vendet cilat mund ballafaqohen me variacionet të politikave totalitare dhe në qofë se nuk është një sistem i til tipik si kurse ka qenë në Shqipëri? Ne sot kemi problem që e para ne nuk kemi zhvesh, nuk i kemi njoft komunizmin, sepse kalimi që bëm ne nga shoqëria
pra nga diktatura në demokraci, ishte dhe diku i sforcuar. Njerëzit kishin nevojë për një ndryshim, por njerëzit nuk e kuptonin realisht, sepse ishin aq të infektuar nga kjo, nga vetë pra konteksti social që prodhoi ai sistem, saqë e kishin shumë vështirë të shkëputeshin nga kjo. Dhe përveç kësaj, shumë njerëz vazhduan ta trashëgojnë pushtetin nga ajo kohë dhe më brava. Shumë njerëz nga ai regjim u bën kapitalist, filluan të investojnë dhe ishin ata që kishin më shumë mundësi për të investuar, mbajtën dhe njëri tjetrin. Shumë tjerë u angazhuan në politikë, shumë të tjerë në akademi, zaten një pjesë e mirë të akademikëve dhe ishin të privilegjuar në atë kohë pra nga ai sistem, intelektuale etj. Kështu që rast sistemi, po ata njerëz mbetën. Dhe për më tepër, mendësia shoqërore nuk u kultivua me kulturën e re të jetuarit në një shoqëri të lirë. Dhe kjo ka sjellë sot që e para shumë njerëz kanë nostalgji për atë periudhë, pra nuk e kanë kuptuar mirë se çfarë ka qenë ai sistem. Dhe nga ana tjetër, drejtësia nuk u vënë vend. Ata që bën krime në atë periudhë, sot vazhdojnë janë me pushtet. Nuk u dënua askush nga ata që bën krime. Nuk u hapën doset për të mësuar, vërtet akoma nuk janë hapur doset, ndërkohë që gjithë Evropën nuk janë hapur doset. Në Shqipëri që ka qenë vendi me diktaturën më tegër në Evropë, nuk janë hapur. Pra nuk është bërë dekomunistizimi. Nëse në Gjermani naziste, mbas rënjes së Hitlerit, Gjermania hyri në një proces denazifikimi, u dënua njerëz me vdekje, u dënuan të tjerë, u bën ligje që pengonin nazistët të integroheshin pra në struktura shtetërore apo në punë publike. Nga ana tjetër, universitetet filluan të studiojnë, pjesa më e madhe e themi më çfarë kemi parë, domethënë e punimeve shkencore të kësaj periudhe, periudhës pas luftës, trajtohen pikërisht totalitarizmit. Pse ndodhi? Sepse kemi nevojë që ta njohim me qëllim që ai të mos përsëritet. Në Shqipëri nuk ndodhen këto. Në Shqipëri sot akademikët cilët kanë gjithë jetën që shkruan historinë e partisë, shkruan historinë siç e do partia, sot vazhdojnë janë në universitete, bëjnë historiografi sigur ajo çfarë ka qenë thjesht një regjim që dështoi për disa arsye dhe ne ama duhet ta vlerësojmë që ai regjim ka pasur edhe të mira. Po ti akoma nuk e zbardhët këshia e regjimit si duhet, akoma nuk e zbardhët krimet, ndërkohë tashmë kërkon të na thuash që paska pasur edhe të mira në atë kohë. Sigurisht që edhe mund të ketë pasur të mira se njerëzit gjithsesi kanë jetuar dhe kur jetojnë kanë të mira dhe të këshia, por fillimisht duhet të kuptojmë çfarë ka qenë ai terror, ai tmerr, çfarë ka, pra duhet ta njohim tmerrin. Dhe pastaj po, edhe mund gjejm që brenda ditë merrit ku dëgjon, kur mkruhej më vinte lezet për shkakun, domethënë është po kjo nuk është arsye për ta relativizuar të keqen. Relativizimi të keqes çfarë është? Imoralitet, sepse ai shmang morali thot je i mirë apo i keq në thel. Kurse kur ti thua un jam me të mirat dhe të këqijat e mia, ti ke zhvlefsuar, ke asgjësuar mundsinë për të thënë që dikush është i mirë apo i keq. Ta them, qeverisja e, ku diun, Hashim Thaçi është e mirë apo e keqe? Sigurisht ka të mirat dhe të këqijat, por në thelb, a ishte e mirë apo si ishte e mirë? A kishte korrupt, a ishte e korruptuar apo si ishte e korruptuar? Pra duhet të vëmë një emër gjës. Eliminimi i emërtimit, pra i vlerësimit, pra është njësoj si të bashkë provime dhe thoshtë, disa pyetje i bëret, disa pyetje si bëret. Ore, të çarno dhe mora. Kjo është pyetja. E mora provimin apo se mora provimin? Dhe këtë lloj themi përpjekje për relativizim, për domethënë këtë kjo bëhet me qëllim që ti të shmangësh gjykimin moral. Pra ky është amoralitet, sepse zhvesh mendimin intelektual nga vlerat morale dhe nga premisa, perspektiva morale në gjykimin e një subjekti historik apo politik. Kjo është gjykimin tim shumë e dëmshëm sepse relativizimi shkatron vlera. Pra, të bën pamundur ty të vlerësosh. Cilat janë elementet e totalitarizmit në kuptimin e praktikës ideologjike tek parti trashëguese me ideologji të majtë, e cila sot nuk është tipike në komuniste në shtetet demokratike, mirë po
llogaritës si e majt, partitë majta, demokratike, çka trashëgojnë ato nga mendësia totalitare regjimeve tilla, sikur se ka qenë Shqipëri, për shembull, e majta në vendin e juaj ose e majta në vendin ton? Po, neve nuk na, mendësinë totalitare nuk na e trashëgon vetëm e majta, na e trashëgon dhe e djathta, sepse shoqëria jon nuk është dekomunistizuar, nuk është zhveshur nga infektimi komunist. Dhe mbi gjitha, se duhet kuptojmë, ajo që prodhoi shoqëria asaj kohe, ishte shoqëria re dhe Thelbi është njeriu i ri. Njeriu i ri u edukua në atë mënyrë që t'i shërbente partisë. Filmat që shikonte, dokumentaret, letësia që lexonte, çdo gjë, këngët, të gjitha kishin brenda luftën e klasave dhe kishin orientimin e moralit komunist, orientimin e ideologjisë komuniste, jo vetëm kaq, por nëpër shkolla, për shkakun atë kohë bëhet pothuajse çdo mëngjes, domthonë shpesh bëheshin leximi gazetave, informimi i shoqërisë mbi probleme të caktuara për të ndikuar ideologjikisht. Shkolla kishte funksion ideologjik mirëfillti, madje kemi libra, ka ky Hamdi Beqa ka libra që tregojnë se si është strukturuar modeli jon shkollor, bile sa i e quan shkolla jon ateisto-komuniste, dhe më thënë avdo, a i prodhon e shef shkollën si institucion që rivalizon fen. Madje, një prej elementëve thelpsor që ka prodhuar komunizmi dhe që është, ose një prej politikat veta dominuese në atë kohë, ka qenë rivalizimin ndaj strukturave ekzistuese sociale, që thotë, eliminimi i traditës shoqërore ekzistuese, i vlerave tradicionale, i marrëdhënieve njerëzore, i botkuptimeve tradicionale, pra komunizmi është në luftë me traditën, po kështu dhe nazizmi, autorë të ndryshëm sociolog thonë që shoqëritë totalitare janë gjithmonë në konflikt me vlerat ekzistuese të një shoqërie, sepse ato kërkojnë që të prodhojnë shoqërinë nga fillimi dhe vlerat ekzistuese janë rezistencë ndaj projektit që ata duan të bëjnë. Dhe jom kohë për shumë kemi ka sa duash këngë e vjersha që në qerë dhe injektojnë që të mos gjosh gjyshen, po të gjosh shkollën, se shkolla di më mirë se gjyshja, se baba në shtëpi. Pra, një lloj përpjekje për të rivalizuar autoritetet tradicionale që nga babai në familje, apo nëna, apo gjyshja, apo ku diun marrëdhëniet fisnore, në funksion të marrëdhënieve që prodhon partia në prodhim dhe në pra marrëdhënie të institucionalizuara nga format e organizimit që prodhon regjimi vet. Pra gjitha këto janë përpjekje për dhunë një shoqëri të re, po tash në këto kushte kur shoqëria është prodhuar sipas kësaj inxhinierie, ndërkohë që disa nga vlera tradicionale kanë vazhduar të trashëguara sepse është vështirë ti zhdukësh, kjo prodhon një konflikt. Vlerash, normash, ideologjish, botkuptimesh. Dhe unë këtë shoqëria sotshme është kaq, besoj edhe në Kosovë, është duhet të jetë shumë parasysh se në Kosovë janë rritur çik më shumë vlera tradicionale, po kjo prodhon tension sepse janë dy burime krejt të kundërta të cilat formsojnë organizimin social, vlerat shoqërore, botkuptimet tona dhe kjo na bën ne të jemi shoqëri hibride, shoqëri e me një lloj konfliktualiteti të brendshëm. Përsa i përket burimeve të krijimit të mënyrës tonë dietesës, pra burimeve të kulturës. Ajo çfarë mund të them për ta mbyllur që dilemë hapësirë pyetje se u zgjatëm shumë, është që sot shoqëritë moderne janë të rrezikuara mendojnë, ajo që thoshte Bambra që rrezikon totalitarizmi të rikthehet. Janë sot të rrezikuar. Për shembull, e kam parë e kam ndier këtë lloj prirje që ka shoqëria ose këtë lloj paaftësie që ka shoqëria jonë për të mbrojtur nga totalitarizmi në kohën e mbylljes izolimit nga pandemia. Shpejtësia me cilën qeverit arritën të mbyllin njerëzit brenda në shtëpi ishte e frikshme sepse tregon se çfarë lloj dominimi ka media dhe politika mbi individin, se sa ajo arrin të ndikojë dhe ti injektoj atit frikra instrumente në mërët cilave aji krasit dhe heq dorë nga gjyra shumë jetësore të vetat, pa që një bindur plotësisht, thjesht për shkak të një loj propagande që bëhet në për media. Nuk duhet gjukoj ishte mira, po kej si unë bëhet, se kjo është debat tjetër, por lehtësia me cilën ja doli politika dhe media,
që të pezulloj debatin, një, rekrutoj gjithë shoqërinë, kemi pasysh njerëz të cilët nëse dikush thoshte një fjalë i turreshin ti po vret njerëz, i thonin sepse dikush thoshte një mendim ndryshe. Dhe njëkohësisht të mobilizoj njerëzit në funksion të qëllimit saj ishte e frikshme për mua dhe madje ka pas shumë autorë, shumë filozofë në atë kohë që pikërisht këtë shqetësim ngritën, duke e parë këtë si një pra një lloj vulnerabiliteti që kanë shoqëritë tona ndaj instrumenteve politike për të përdorur situata caktuara në funksion të kufizimit të lirive të njeriu. Po kështu ka dy variante mendoj unë të rrezikmërisë që shifet sot tek agendat, kryesisht agendat e majtës, qofshin këto ato që kanë të bëjnë me gjininë, po qofshin ato që kanë të bëjnë me sjelljen seksuale. Përpjekja për të përdorë agendat dhe kauzat tila si instrumente në përmjet cilat gjithashtu luftohet tradita, luftohet gjendja tradicionale shoqërisë në emër të luftës kundër patriarkalitetit dhe kudiun fenomenet tila, kjo është një projekt, për mua një projekt kulturor. Kemi parasysh për shumë që teoria Marxit dështojnë ekonomi. Ekonomikisht u pa që nuk u vërdetua e që Marxit thoshte. Pra, proletarët nuk u angazhuan në revolucion sepse proletarët nuk u varfruan më shumë siç thoshte Marksi, po arritën të jetonin më mirë me zhvillimin e kapitalizmit. Dhe proletarët nuk krijuan një identitet social aq të fuqishëm saç mendonte Marksi dhe nuk e prodhuan revolucionin. Përkundrazi, shoqëria u zhvillua, shoqëria perëndimore dhe pati edhe paqe dhe mirëqenie sociale. Nga ana tjetër, ajo çfarë ndodhi në Bashkinë Sovjetike, në gjithë vendet e bllokut lindjes tregoj që komunizmi nuk funksiononte, kudo prodhoi varfëri ekstreme dhe terror. Dhe për këtë arsye ekonomikisht marksizmi dështoi, por shumë prej teorive, pra nisur që nga Antonio Gramsci, kanë hapur shtigje të reja për të prodhuar atë që njihet si marksizëm kulturor. Pra, ne shumica e neomarksistëve sot nuk merren shumë me ekonominë, por merren me aspektin kulturor. Pra, një lloj revolucioni përmbysës, në përmbysje të vlerave ekzistuese, patriarkalitetit, normave, pse edhe familjes, për të prodhuar një realitet kulturor të ri nëpërmjet të cilit ne do të mund të krijojmë një shoqëri të re. Pra, kapitalizmi më sakt projektohet tek patriarkaliteti dhe është patriarkaliteti që vjen nga kapitalizmi dhe nëpërmjet luftës ndaj patriarkalitetit shtyhen përpara agjenda të cilat kërkojnë akulturim, pra prodhimin e një kulture pa gjërat më element, pra më domethënëse të kulturës ekzistuese, qoftë edhe tek prindi 1, prindi 2, pra domethënë të qenit burr, grua, nën, bab apo të themi burr, grua në familje, rolet gjinore etj etj. Ky është pastaj temë shumë e gjerë, po që një prej formave se si për mua rrezikon shoqëria të shkoj drejt një totalitarizmi të ri është dhe pikërisht nëpërmjet kësaj. Dhe kemi parë sot që qoftë me mjetet e rrjeteve sociale, qoftë edhe etj, ka shumë mekanizma nduar për të dominuar, për të kontrolluar dhe për të mbajtur pra në pushtet shoqërinë duke pasur në kontroll komunikimin. Nuk dua të zgjatem shumë. Dy janë gjykojnë format e utopive, të cilat janë projektuar që më herët. Unë i gjej tek dy shkrimtarët më dhe njëri është George Orwell, që e ke lexuar vitin 84, dhe tjetëri është Aldous Huxley. Të dy kanë dhënë dy forma të asaj që quhet pra dy forma të utopive të ardhmes, që quhen distopi, pra. Domethënë, njëra është nëpërmjet terrorit, varianti i Orwellit, ku vllai i madh kontrollon gjithë botën, mban në kontroll dhe në terror gjithë themi individët e një shoqërie duke luftuar me shoqëri të tjera në një botë globalizuar, kurse tjetra e Huxleyt është pra distopia jo nëpërmjet terrorit, por nëpërmjet lumturisë ose kënaqësisë. Pra ku njerëzit provohen në laborator me në mënyrë kimike në bazë të stresave shoqërore që na duan dhe ajo që është ndaluar në shoqërit të tila është një të të menduarit, të theluarit të vrasësh mendjen, të biesh në dashuri, pra dhe gjëra shumë elementare, shumë pra të kesh familje.
dhe njerëzit kontrollohen në këtë lloj distopie, pra mbahen në kontroll nëpërmjet krejtësisë. Dhe ku njerëzit kanë shqetësime, pra duan të japin kuptim botës, të mendojnë, të kenë ndjenja, atëherë ata marrin një lloj droge që ajo quhen soma, me qëllim që të çlirohen nga këtë lloj shqetësimesh. Pra që do thotë deformimi natyror shkon deri në atë pikë, deformimi natyrës njerëzore saqë të menduarit, pasionet, të ndjerit konsiderohen si rrezik për lumturinë, dhe duhet ta çlirojmë dhe ta ruajmë veten nga këtë lloj fenomeni. Madje ata kanë shpjeguar një lloj sistemi tillë që eliminojnë pleqërinë. Nuk ka më pleqë nëpër rrugë. Pra kur njeriu shkon deri në një moshë, pra ata e mbajnë nëpërmjet e shtym pleqërinë nëpërmjet teknologjisë të ushqyerit, të ilaçeve, domethënë. Dhe kur kalon një cak ato, pra depërtohen në hapësira që janë larg vëmendjes publikut derisa ato të vdesin dhe personazhi ka një pepeci se si ndeshet me gjitha këto fenomene. Pra Thelbi është dhe unë e shoh shumë, Huxley është një nga autorët madje nga vlerësimi romani i tij vlerësohet si një nga 5 romanet më të mira të shekullit 20. Duket shumë interesant sepse një farë mënyrë kjo lloj distopie është një projekt, mendoj sot projekt politik, domethënë për të prodhuar shoqëri të tilla, të cilat pra e denatyrojnë qenien njerëzore në funksion të kënaqësisë. Kënaqësia bëhet qëllimi i jetës dhe kënaqësia, kultivimi, shtimi i kënaqësive është arsyeja ose burimi i gjithë organizimit social, domethënë. Sigurisht problemi në të dyja është tek liria. Pra, ajo çfarë konsiderohet si armik i qenies njerëzore është liria dhe natyra njerëzore. To duan mbajtur sa më lart. Dhe këto unë i shoh si projekte politike, ka shumë sot projekte politike, një është transhumanizmi, posthumanizmi, ka lloj-lloj pastaj variante se si njerëzit projektojnë të ardhmë futuriste mbi botën, pra mbi njerëzimin. Por thelbi që unë i shoh përbashkët gjithë këto është, pra të gjitha kanë emëruesin e përbashkët totalitarizmin, shoqërinë totalitare, mendjen totalitare dhe krijimin e shoqërisë në mënyrë laboratorike me projekte racionale njerëzore. Ky mendoj është thelbi dhe kjo unë e shoh si rrezikun më të madh të shoqërive moderne që do të vazhdojë dhe për shumë kohë. Faleminderit shumë. Shpresoj të kem qenë i qartë, nuk e di sa. Faleminderit shumë për. Faleminderit edhe unë. Për ardhmën sonte, për këtë trajtim gjatë, interesant, jashtëzakonisht atraktiv për neve. Po. Mendoj që na ke pasuru sonte edhe në dëgjuesit tonë edhe ata që do ta dëgjojnë edhe në tarmën përmes shfaqjes së këtij ligjërimi në portalet tona publike dhe format e tjera të komunikimit mase. Ju falenderoj shkrimin dhe shpresoj të kemi qenë dobishëm.